Edhe 2 ditë. Do të bëni një gabim shumë të madh nëse nuk merrni biletën për këtë seminar. Ky nuk është një event i zakonshëm. Vetëm kur të jeni aty, do të kuptoni sa gabim do të ishte të mos merrni pjesë. Secili prej jush ka një fuqi të veçantë. Është aty në trupin dhe mendjen tuaj. Vetëm pret të aktivizohet. Shkencëtarët po fillojnë të matin dhe ta kuptojnë, por të urtët e kanë ditur gjithmonë. Është një energji që funksionon për ju në mënyra që sfidojnë çdo shpjegim logjik. Mund ta quash energji hyjnore, mund ta quash besim, mund ta quash fuqi shpirtërore. Emri nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që ajo ekziston. Kjo fuqi është si të kesh një magjistar personal, një qilim fluturues që të çon kudo dëshiron. Një zanë e mirë që vjen gjithmonë në kohën e duhur për të të ndihmuar. Por ndryshe nga përrallat, kjo nuk është fantazi. Kjo është reale dhe fillon të bëjë mrekulli për ty nga momenti që e kupton se e ke. Kjo fuqi mund të sjellë para, dashuri, shëndet dhe sukses. Ti e komandon, ti vendos çfarë do dhe si do dhe ajo bindet. Ashtu si drita që ndizet kur prek butonin, ashtu ndizet edhe kjo fuqi kur ti e pranon. Unë kam parë njerëz që kanë përdorur këtë fuqi për të shëruar sëmundje dhe dhimbje, për të marrë shtëpinë apo makinën e ëndrrave, për të gjetur dashuri aty ku zemra ishte ftohur. Dyfishuar të ardhurat vit pas viti, ndryshuar vendime të pafavorshme, bërë të pamundurën të mundur. Dhe gjëja më e bukur është kjo, nuk kushton asgjë. Nuk shteron kurrë, është gjithmonë aty, natë e ditë. Ky seminar është vendi ku kjo fuqi aktivizohet brenda jush. Mos e humb. Merr biletën tani dhe bëhu pjesë e këtyre ditëve që mund të ndryshojnë jetën tënde për gjithmonë. Online ose fizik, por vendosni të jeni aty.